Si është sot Nicole, me shëndet. Nicole është duke marrë dozën e dytë të kimioterapisë. Ne jemi të shtruar në spital. Gjendja e rënduar psikologjikisht, kanë filluar efektet anësore. Ka pasur temperaturën e lartë. Aktualisht po merr kimioterapinë. Nuk ju dëgjoj mirë. Ndërkohë, vetëm përpara pak ditëve, Nicole ka prerë dhe flokët. Po, sa do e vështirë, ne po luftojmë për jetën e Nikit, po e dhimbshme është edhe për një vajzë rënë e flokëve. Sidomos për Nikin që nuk e kishte prerë asnjëherë. Ka filluar ti bien flokët rëndomt. A kjo është normale? Rënja e flokëve është normale, pasi vajza është në efektin e kimioterapive. Ndërkohë e ka përjetuar pasi për herë të parë po i pret flokët. Dhe si pas informacioneve që ka marrë dhe nga gjyshi, nga Adriatiku, ka qenë një parukier me famë botërore i cili është gjendu në spital dhe i ka prerë flokët vajzës. Po, për fatin do në të mirë, u gjendë parukieri që në antimoj, ja bëri disi më të letë këtë proces dhe asa i pëlqyen, po ka të paktën 3-4 ditë që ka filluar që flokët të bjerë ndonë dhe ajo ndjen shumë frikë. Po e ndjen shumë të dhimbshme këtë pjesë të në rëndjes flokëve. Dhe është e dhimbshme. Po e përjetun shumë. Dhe është e dhimbshme për një vogëlushe, 10 vjeçare, e cila po e përjeton tashmë, gjithçka. Po përjeton shumë dhe në vazhdimësi duke prekur flokët dhe duke parë ato tufat e mdhaja, kam shumë frikë, thot. E të mërshme, nuk di që të themot. Dhe ju besoj, ju si nën e keni të vështirë edhe për t'ja sjaruar, në kohë që regjia në ndimon edhe me gërshetin e Nicole, e cila janë prer flokët, vetëm për para pak ditve. Janë prer flokët, jo të shkur trafare, po jash prer gjatësia. Dhe e shikoj qartë në këtë foto, jash prer gërsheti. Jash prer i gjithë gërsheti. Ndërkohë është... Dhe ta një pjesë të njëtur, po bjerë rëndomt. E qartë. Ndërkohë, qëfar kanë thënë mjekët, si ka shkuar faza e parë e kimioterapive? Pasi vajza është në fazën e dytë tashmë të kimioterapive. Është ende herës. Kjo është ajo që ne dëgjojmë nga mjekët, është ende herët, pasi duhet kalojnë 2 ose 3 terapi që Nicole të bëjë një rezonancë për të parë se si i ka reaguar trupi nga ilaçi, nga kimioterapia. Pra është ende herët për të folur edhe mjekët për shëndetin e Nicole. Dhe kjo ne akoma na bën në angst, na bën me zemër kur të gjohëm që ata thonë vetëm është ende herët, pasi ne nuk kemi një siguri për jetën e Nikit. Snie, është era e dytë që vajza juaj udhëton drejt Turqisë dhe të dyja herët për shëndetin e saj. Po, është shumë e vërtet. Nicole është operuar edhe më përpara nga këmba, pasi ka pasur një nerv të dëmtuar dhe kjo na e vështirëson akoma më shumë këtë proces, pasi Niki ka marrë tmerr, gjatë gjithë kohës ka qenë në spital dhe gjatë gjithë kohës ka qenë me gjulpëra, me ilaçe. Dhe për ne është shumë e vështirë. Është e vështirë sepse është fëmijë shumë e zgjuar, ai sa i lehtëson punën aq edhe na e vështirëson atë sepse ne nuk kemi një përgjigje, nuk dim si ti përgjigjemi kur ajo pyet. A do ikë në shkollë? A do shkoj pranë motrës? A kam një kancer? Ju bërë shumë pyetje të cilat edhe ju si nane keni të vështirë për t'i kthyer një përgjigje.
është shumë e vështirë. E dashur kurajo dhe forca, me shpresën që vajza do ja dali. Dhe qeshim një herë, sepse ana psikologjike e morale e saj duhet të jetë shumë e lartë për të përballuar. Të paktën këtë e dëgjojmë shumë shpesh nga mjekët. Dhe kjo është më rëndësishmja. Duhet të jemi ne të fortë për para saj. Për të dhënë forcë mjekit për të përballuar gjithë luftën që ka përpara. Ju do të bëjeni efort, ju bashkëshort, i gjithë familjarët, me shpresën që do t'ja dilni. Nikol do t'ja dali. Ne shpresëm shumë odeta dhe falenderojmë të gjithë miqtë, familjarët, banorët të qytetit, pasi na kanë ndihmuar maksimalisht, por kjo shumë është e papërballshme dhe e pa arritur. Dhe për këtë arsye, i drejtohem shtetit shqiptar, i drejtohem Zotit Kryeministër, Hedi Ramës, i drejtohem Ministres Olgeta Masiliu, si nën, të përdorë në zemër dhe të na ndihmoj që niki të jetoj, që ne t'ja hedhim në këtë luftë që na pret. Shteti Shqiptare ka si obligim për çdo fëmijë, sidomos për një fëmijë si niki që betohet edhe për flamur, që do t'i pijë laçet, betohen për flamur, që do t'ja dalë, po betohen për flamur. Dhe unë uroj të ketë reagime, uroj që kjo shumë të grumbullohet pranë familjes tuaj, dy numra llogarie që ju keni vënë në dispozicion, dhe të dashur miq që keni dhe poshtë ekranit, pikërisht numrin e llogarisë së familjes, pikërisht në emrin e nënës Sysnie Dashi, ku çdo kush mund të japi kontributin e vet për vogolushën Niki, e cila është diagnostikuar me një sëmundje të rëndë, me një lloj kanceri që prek kockat, pikërisht fëmijët dhe në moshën e adoleshencës. Unë uroj që Niki t'ia dali, unë të premtoj e dashur Sysnie që ne edhe në ditët në vazhdim do të jemi sërish bashkë për të bërë apel, për të bërë thirrje, me shpresën që të mbledhet shuma e parave për vajzën tuaj. Falenderoj nga zemra e thyrë në nënës Nikit. Dhe nuk dua të mbaj gjatë në këtë lidhje, pasi e di që je në ambientet e spitalit dhe vetëm pak metra ke larg dhomën ku ndodhet vajza. Larg dhomën ku Nikit, po merr kimioterapin, po. Dhe në këtë moment është duke marr kimioterapin vajza. Po, patjetër. Ju urojmë shëndet, ju urojmë shëndet dhe shërim sa më të shpejt. Nikol, të falenderoj, Sysnie. Zoti bëft mrekulli dhe u bëft më mira për vajzën tuaj. Është një ndihmë shumë e madhe, ju falenderoj nga zemra. Me ndihmën e Zotit, edhe gjithë atyre që na duan. Lutemi të gjithë për vajzën tuaj, për Nikolin, 10 vjeçare nga Poliçani Skraparit. Falenderoj, Sysnie.